Përshëndetje. Jemi këtu në librarinë Albas për një mbrëmje ndryshe. Një nga organizimet shumë të veçanta dhe speciale për ditën e librit që është sot në datën 23 prill. Duhet të lexojmë diçka dhe un kam zgjedhur një poezi nga Martin Camaj. Kam shikimin tënd në shpirt. Kam shikimin tënd në shpirt dhe melodinë e pavdekshme të gjakut në pasion. Freskia mëngjezore dhe bari i lagun fryn zemrën time të zgjuame nga prania jote në të. Kam shikimin tënd në shpirt. Filli i zanit tënd dëpërton gjymtyrët e mia dhe trajtat tua rrin të pashlyeshme në bebzat e syve të mi, që lahen për të parën herë në jetë në këtë mëngjes me diell. Kam shikimin tënd në shpirt. Faleminderit.